shohet një ndër themeluesit e Partisë Demokratike Sali Berisha ndan lajmin e trisht. Ish kryeministri Sali Berisha ka reaguar lidhur me ndarjen nga jeta të Andrea Xhavarës, një ndër themeluesit e Partisë Demokratike dhe ish kryetari i dhomës së tregtisë së Durrësit, ja dhe postimi Berishës. Nderim për Andrea Xhavarën, të dashur miq. Andrea Xhavara, një nga themeluesit e Partisë Demokratike Dega Durrës dhe drejtuesit e parë të kësaj dege, kryetari i dhomës së tregtisë së Durrësit, mësues i mirë njohur matematike, bashkëshort dhe prind dhe qytetar shembullor, mbyllë syt për gjithmonë. Me këtë rast, shpreh mirënjohjen dhe nderimin tim të thellë për veprën dhe kontributin e çmuar të Andreas dhe i shpreh ngushëllimet e mia më të ndjera familjes së tij të nderuar, miqve të afërmve dhe demokratëve të Durrësit, miqve të afërmve dhe demokratëve të Durrësit për këtë humbje të dhimbshme dhe lutem së bashku me ta që shpirti i tij i mirë të gjej paqen e merituar.